Tani, okay, kemi shumë besu, po jo me ligën e Kosovës se valen Berisha shumë. Po pajtona, po pajtona, po pajtona. Shtinë një atri atë, anga shtinë një atri këshyre që apër. Në ashtë nuk e ka atë pjekurinën i valen Berishës, po angazhimin, dëshiren, 500 njerë ma shumë saj. Po dhe kjo prurë e rejë dhe shbeqaj nuk rezultoj. Romania ka qatë qatë vendus në mirë. Kaj në regullë? Kjo është mendimi jam personal. Romania, po veç Faruk, a shoqëra ka shtimin lut me kërcime që është i fortë ai vet. Faruk, çat me butash Kosova, se tash me dalte Kosova është patuti. Do të ndrojë lojë, mos me kërcu. Çaj s'ka ndodhur. Çaj s'ka ndodhur çat lojës. Po, mos me kërcu se sonë për topin, ta lutore me pistek. Të nxjep pishtini. Do të më bësh se s'ka tash që s'mbrosh dorë në shprehje në ar lojë. A ke lojë ndeshje miqësore këtë javë? Po ja, pra prof, po thua analizo Kosovën. A mund të më ndryshosh? Ti një dy të motive po kopesh. Ç'është? Mos u shpotas. Lë motivin. Çka kena bo na, çka ka bo kundeshtori? Kundeshtori ka bo ma mirë se na, se na ka qitë onash, se është i fuar të kanu me kërëzue, sepse ka di që është i fuar në ajer, edhe të ka prit, të ka dënu, të kanu me lujtë 25 minuta, të ka leo, të ka prit me dënu, se është i shpejt, që ka që? Lujtë i gjithë ditë e në topin, a ju poni fuar në ajer, të ka prit me ka buë, dy ka vime të kripuna, që shtu fitu e të që të upet ljoja? Gisa, trenerin në mënisë ka fitu ljoja, zëtë, jeli to. Vetë ka bu filma me Skove dhe ka këtë të bënë roba. Kure ka kalu për porë dikash? Që po të rekanu mirë ju. Ma mirë me këthy se me u... Ka thoni sajrë ka shëtu Zhegrova, sajrë ka kërësu që ka bu. Ma t'i kishëm për... Jo, mërës është mirë. Ma t'i kishëm për... Që të mirë. Lunë Sulmuz i krojt, miliot edhe Zhegrova, nuk shëtujnë kur ngurë. Zhegrova do të ndërtojt akcionin mes pushës. Ja, ja. Me kërësu, me shku në loj individuale, Zhegrova do të me pranu top me ko. Zhegrova, kre topa që i ka pas, i ka pasu, ka fillu akcionin jashtëzakonisht mirë. Na e kemi përcjellë lojën. Nuk është Zhegrova me fillu akcionin. Ai ka në fushë.